Sipas zëdhënësës së hidrogjonit jugor Verie Krasniqi Ibrahimi, kompania rajonale ujësesit hidrogjon jugor në Prizren njofton konsumatorët se në zonën e shërbimit se për shkak të punimeve që janë duku realizuar në ndërtimin e kolektorit të ujrave të zeza në rrugën Remzia Demaj do të ketë ndërprerje të furnizimit me ujë të pijes me datë 28 shtator të mërkurën nga ora 8 deri në orën 17. Ndërprerje të furnizimit me ujë do të ketë në këto rrugë të qytetit, në rrugën Derada, në rrugën Bajotopoli dhe Ibrahim Lutfiu, Ejup Statovci, Mbreti Piro, në rrugën Feris Susuri dhe Beslidhja.